Armë taktike bërthamore ka nisur që të përmendin gjithnjë më shpesh në skenën ndërkombëtare, teksa duke u përballur me humbjet e rënda në fushën e betejës në Ukrainën lindore. Presidenti Vladimir Putin ka kërcënuar se Rusia do të përdorë të gjitha sistemet e armëve të disponueshme, në rast se do të kërcënohet integriteti territorial i Rusisë. Por armët bërthamore taktike nuk janë thjesht një lloj tjetër armë në fushën e betejës. Armët bërthamore taktike, të quajtura ndonjëherë si armët bërthamore jo strategjike, janë ndërtuar për të përdorur në fushën e betejës. Për shembull, për të azgjësuar formacionet e mëdha të komsorisë dhe njësitë e blinduara. Ato janë më të vogla se sa armët bërthamore strategjike, që janë armët që lëshohen përmes raketave balistike ndërkontinentale. Armët bërthamore taktike ndryshojnë në rendimentin e tyre që varion nga 1 deri në 50 kiloton, krahasuar me armët bërthamore strategjike, të cilat kanë një rendiment që varion nga rreth 100 kiloton në mbi 1 megaton. Edhe pse armë shumë të fuqishme se sa kaq u zhvilluan gjatë luftës së ftohtë, sa për referencë bomba atomike e hedhur në Hiroshima ishte 15 kiloton. Prandaj disa armë bërthamore taktike janë të afta të shkaktojnë një shkatërim në shkallë të gjerë. Rusia është vendi që ka ruajtur më shumë armë bërthamore taktike, me një arsenal prej 2000 bombash. Moska mbështetet më shumë tek ato se sa Washingtoni, kryesisht për shkak të armëve dhe aftësive më pak të avancuara konvencionale të Rusisë.